Efektive të policistë të SPB të Tovë në brëm rëth orës 20.55 kam privuar nga liria 26 vjeqarin me iniciale AF nga të Tovaj, cili më par kështë qeni raportuar nga gruaja e ti 24 vjeqare, se e ka sulmuar fizikisht në shtepin e tyre familjare në të tovë, I njëti është në bajtë në stacionin policor të të për pastrimin dhe dokumentimin e qështjes, pas se cilës du të përgaditit para shtrese për shtachme. 20 vjeqari me iniciale BV nga të Tovë, djere thorës 13 në SPB të tovë, ka raportuar se një natë më parë në një kazino në rrugën Iliria në Tetov, kanë hyrë dy persona dhe tek punonja kanë shkombyrë 900 dolar në kartë moneda 100 dolareshe, për të cilat me njëherë është konstatuar se ishin të falsifikuara, që është është duku pastruar dhe dokumentuar. Djerethorës 18.20 në rrugën i lindenit në Gostivar, efektivet të policisë e polici Gostivarit kanë arestuar 21 vjeqarin me iniciale dëshë nga Gostivari, i cili kishtë vepruar në mënyrë agresive, dërisa ata po kryenin dëtyrën zyrtare, pasi që kishtë kryer disa shkelje në trafik duke drejtuar një motocikletë të tipit herk me sh shenja të regjistrimit të Tetovës, motociklete e cila nuk ka qenë regjistruar dhe të njëjtën personim me iniciale DSH ka drejtuar pa patent shoferi, është marr përkusish dhe kundër tij do të përgatitet para shtresës përkatëse. 38 vjeçari me iniciale RM nga Gustivari dje rreth orës 17:50 në SPB Tetov ka raportuar se në rrugën Risto në Gustivar, djali i ti tij i mitur është kafshuar nga një qen, ndërsa